Sabiani acarohet keq me Monikën, i duket vetja më zgjuar se unë. Sabiani gjatë një bisede me Kledin është shprehur se është mërzitur për faktin se Monika kishte ndërhyrë pa takt në një bisedë të tillë me Benjadën. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. A i ka thënë se u treguan shumë egoist dhe se i duket vetja më e zgjuar se Sabiani. Unë bëja mua vetë me Benjadën aty e vjen tjetra më merë fjallë nga goja, po t'ju ullo njerë dëgjo. Qa të duket se e më e zgjuar se mu? I ka ndej, më vjen shumë i natë sepse e kuptoj shumë njerë dhe vazhdoj me një tjetër entuziazëm shprehur këngëtari. Kujtojmë se brenda shtëpisë së Big Brother VIP ka ende tension pothuajse mes të gjithë banorëve për faktin se janë të ndarë me grupe. Kjo i ka bërë ata dhe publikun në përgjithësi të jenë konfuz se si do të marrë rrjedha e lojës aty brenda.